Të ndruat lishkues, jena më te me programin e praditës me ju, ashtu si që ju paralemruan. Mësafiri i sotë më studio dhe tjetë koordinatori zyres për zhvillim ekonomik lokal në Preshev, Armen Daliu. Mirë ditë dhe mirë sabat. Daliu, do të fillimisht me grandet cilat janë darë nga trupi koordinues, apo do të subvencionet për ndërmarjet e mëla teritorinë komunës Preshevës. Në toni pak më konkretisht, sa përfitues janë, si kanë qenë procedurat, sa aplikues ka pasur? Kështu asan, kjo iniciativa fundit e trupit koordinues tashmë po përsëritet nga viti 2012 në komunën e Preshevës, Bojanosës dhe të Medvegjes. Është një projekt që është dizajnuar në mënyrë tillë që ja pamundson kompanive të vogla të marrin pjesë në këtë konkurs. Shuma e grantit e cila është destinuar për kompanitë fituese është 3 milion dinar, domethënë maksimum që mund kërkohen para financa për blerje të makinave ndryshme është 3 milion dinar, që i bie ofertisht 24.000 euro. Edhe është i parapar buxheti prej 15 milion dinarëve për komunën e Preshevës, 17 milion dinar janë parapara për komunën e Bojanocës, edhe 8 milion dinar janë parapara për komunën e Medvegjes. E thash që kompanitë e vogla nuk kanë pas mundësi të aplikojnë këtu, sepse një parakusht ka qenë që ti kenë të regjistruar minimum 2 punëtor, kur e dim gjendjen e bizneseve lokale tona, sidomos ndërmarrjeve të vogla tona këtu, se si është, domethënë shumicën e rasteve bizneset lokale tona, ajo që ka bëjnë është se e regjistrojnë kompaninë edhe i vetmi pranari është si punëtori i regjistruar, edhe që është më keq ajo puna në të zezë tek ne, që është një fenomen shumë i përhapur, që ka kompani që kanë edhe 5 punëtorë ndoshta, por që në dokumente u thiqet si vetëm në emër të pronarit edhe ajo është i vetmi edhe si punëtori i regjistruar. Kjo ja ka pamundësuar kompanive të vogla. Ajo që këtë vit është për mburje nga zyra për zhvillim ekonomik lokal është se si kemi punuar kështu pak më intensivisht me bizneset lokale kanë pas çasje kështu të përditshme tek zyra për zhvillim me stafin e zyrës për zhvillim konsultime, edhe kemi arritur që numrin e aplikuesve ta ngrisim në 90. Do të thonë 39 aplikacione kanë qenë nga 3 komunat, i bie gati 50% vetëm komuna e Preshevës që ka pas aplikues. Edhe kjo është për t'u lavdruar sepse deri tani kanë munguar edhe aplikuesit mu për shkak mungesës informacionit të bizneset lokale. Kur tham mungesës informacionit është njoftimi me konkursin, domethënë ne e kemi pas një transparencë maksimale, kemi përdorur edhe mediumin e juaj, edhe ju keni publikuar shpalljen që konkursi po vjen vetëm për t'i njoftuar, po pastaj edhe ai takimi kështu kokë me kokë me bizneset lokale nga stafi i zyrës për zhvillim ka mundësuar që të jetë një numër më i lartë i palëve të interesuara që do të aplikojnë. Konkurset zakonisht nga ministritë apo sidomos ato ndërkombëtare janë komplikuara në vetvete edhe kërkojnë një farë gjuhë pak më profesionale të kuptuarit të se çfarë po kërkohet kështu sakt. Edhe ajo që zyra për zhvillim, roli i zyrës për zhvillim është më ky, domethënë asistenca të jetë si ul lidhse midis donatorëve dhe komunës, midis donatorëve dhe bujqve, midis donatorëve dhe atyre që merren me kulturë, midis donatorëve dhe bizneseve lokale në rastin konkret. Edhe e vum kontaktin edhe me Odën ekonomike të Serbisë, cila gjithashtu e ka luajtur një rol në informim, sidomos për blerjen e makinave, si një parakusht ka qenë që makineria e cila blihet tjetë me prejardhje nga Serbia, nëse nuk është me prejardhje nga Serbia, atë domethënë nëse importohet, atëherë është dashur të nxjerrë një dokument se pse nuk është blerë në Serbi. Ky ka qenë një kush i qeverisë, domethënë për nxitjen e blerjes prodhimeve të brendshme, një politikë që po e ndjek qeveria në nivel qendror. Ata kanë qenë ftuar në komunën e Preshevës, dy të radhë kanë bajt takime me bizneset, cilat ne i kemi njoftuar dhe i kemi ftuar, edhe kjo ka quar që ta kemi një numër të madhë të aplikacioneve. Ajo që ka ndodhë është se ditën e parë, komisioni ka qeni përbën nga përfaqësues të shumë ministrive, Ministria Ekonomisë ka qenë aty, Ministria Ndërtimit, Ministria Mbrojtjes Ambientit ka qenë, edhe tri komunat, Preshevë, Bojanos dhe Medvegje, kanë pas ka një përfaqësues, normal trupi koordinues aty, edhe ekspert pavarur ekonomik. Ajo që ka ndodhur është se ditën e parë janë rrëzuar nga aplikimi disa kompani nga komuna Preshevës për shkak mungesës të dokumentacionit, domethënë kështu në aspektin teknik kanë. Kjo ka ndodhur vetëm me kompani të cilat nuk kanë ardhur te zyra për zhvillim për të konsultuar me stafin e zyrës. Domethënë ato kompani të cilat kanë ardhur tek zyra për zhvillim edhe janë konsultuar, edhe pse ne jemi organi pavarur në këtë rast, nuk kemi qenë ne komuna Preshevës ajo që e ka shpall konkursin. Por drejtën për t'i asistuar bizneset e kemi pas, edhe ato kompani që kanë ardhur tek zyra për zhvillim, është shumë për t'u lavdruar puna stafi i zyrës, këtë rast sepse ata që kanë ardhur kanë pas sukses në përpilim të dokumentacionit teknik.
ato kompani cilat fatkesisht nuk janë konsultuar edhe kanë i kanë mbushur formularët edhe i kanë nxjerr dokumentacionin sipas asaj që kanë menduar vet, domethënë kanë bërë lëshime. Unë këtu dua ta shfrytëzoj rastin që zyra për zhvillim e ka si obligim që ti përcjell gjitha konkurset të shumë sferave, po sidomos sferës zhvillimit ekonomik. Edhe do të vazhdoj me njoftimin e popullatës, po sidomos bizneseve kështu në kohë edhe me një transparencë maksimale për konkurset ndryshme. Dua t'i ftoj bizneset lokale që të mos hezitojnë edhe që të vinë të kërkojnë asistencë juridike, asistencë në mbushjen e një formulari, apo edhe asistencë se cili dokument ku nxirret dhe si duhet të duket ai. Përmendët që në këtë konkurs, në këtë subvencionin nuk kam mund të jenë të kyqet drejt për drejt edhe bizneset e vogla për shkak të arsyeve që dhatë. Cilat janë planet e zyrës për zhvillimin ekonomik lokal në të ardhmen që edhe bizneset e vogla të fitojnë ndonjë grant për zhvilluar biznesin e tyre? Hasan, fatkesisht Komuna Preshevës pas luftës ka pas organizatë ndërkombëtare cilat kanë implementuar programet granteve të vogla. Edhe unë e di vetë sepse kam qenë një nga punëtorët e programeve të tila, e di vetë që kam pas shumë sukses. Për më thëmë, e dim asistentën që e ka dhënë të FI International për mes fondeve të ambasadës amerikane, por edhe HELP-i për mes ambasadës gjermane, se me të vërtet kanë ndikuar që disa bizneset vogla me një grant shumë vogël, HELP-i ka pas 2.000 euro, CF-ja i ka pas 500 dolar asistencë, sot e kryje një veprimtari në mënyrë shumë sukseshme, sepse ajo ka qenë në ajo iniciativa që për të blerë një makina, apo disa makina dhe për të zhvilluar një veprimtari. Praktikisht ne ato shembujt e miri i kemi, e dim se si mund të implementohen këto, ajo që ka imbede zyrës për zhvillim është që për planifikimi budgetit viti 2017 për bëhet tash, Kryetari Komunës e ka filluar një javë të planifikimit budgetit, po mban takime me gjitha palet interesuara, me drejtorët e institucioneve, me kryetarët e bashkive lokale. Ne si zyre për zhvillim duhet që të përpilojmë diçka në mënyrë egzakte, jemi duke punuar në drejtim, dhe të lobojmë që të jemi të paraparë në budgetin e vitit 2017. Edhe e thashë do më thënë që skemat veç se egzistojnë, veç se tash duhet me pa gjendjen financiare të Komunës Preshevës për vitin 2017, edhe që të parashifet që edhe ne si komun të bëjmë ndarjen e granteve për bizneset e vogla. Në sasi pak më të vogël, nuk do të kemi mundësi që shkojmë në sasi 3 milion dinarë, si që ka shkuar trupi koordinus në rasin e subvencioneve të fundit, por do të mundohemi që të prekim më shumë biznes. A është prioritet zona industriale, një zonë ndoshta ku në të armen do të mund të stacionoshin komandit të mëdha për të kryu edhe vendet e punës? Sigurisht se do të ketë subvencionit të ndryshme nga ministrit të ndryshme. Sa është e gatshme zyra për zhvillim ekonomik lokal që të thitë këto mjete? Jemi plotësisht gatshëm që të bëjmë një promovim adekuat të zonës industriale, sepse zona industriale nuk është përfunduar ende, ka edhe disa projekte që duhet të përfundojnë, është kanalizimi atmosferik, është ndryqimi rrugve, asfaltimi rrugve brenda zonës industriale, janë disa projekte, por është e mira që projekte dizajnët teknike për këto gjëra egzistojnë, në më dhe ne jemi gati, veç se duhet që vitin 2017 të hymë për sëmbari edhe kjo të përfundoj si projekt infrastrukturor. Por aty nuk përfundon gjithë shka zyra për zhvillim, pasaj ka pun me marketingun edhe me promovimin e kësaj zonë industriale. Dhe më dhe ne mund të bëjmë një zonë industriale perfekte, por nëse nuk e kemi një institucion brenda komunës që meret me vizita në përpanajire, me kontakte, me bizneset, edhe me organet qeveritare, edhe me Ministrinë e Ekonomisë, edhe ata e luen një rol transishëm këtu, atëra jo zonë industriale do të mbetet e zbrast. Neve se kemi filluar disa biseda me disa investitorët mundshëm, edhe po zona industriale është prioriteti numër një i kësaj administrate. Mi, Dalio, atë të falemdroj që pjesë e kësa interviste. Falemderit edhe për ju. Në rrugë të lishkues, kemi biseduar me koordinatorin e zyrës për zhvillim ekonomik lokal Armand Aliu, gjithsesi jemi fokusuar tek subvencionet e fundit të ndara nga trupi koordinues, por edhe për projektet e të armën, ku parashihet pra subvencionime dhe ndërmarrje të vogla në territorin e komunës Preshevës, kuptohet pas hartimit të bugjetit për vitin 2017, zona industriale dhe shumë çështje të tjera. Ne besoj se do të kemi kontakte të vazhdueshme me zyrën për zhvillim ekonomik lokal për të sjellë informacione të detajuara rreth konkurseve të ndryshme nëpër ministri të ndryshme. Ne do të rikthehemi në studio përsëri me informacione të ndryshme. Qëndroni me ne.